Një aksident rrugori trefisht u regjistrua në aksin Lezhmi Lot këtë të dil. Përplasja mes mjeteve ishte e fortë, ndërsa pati dëme të shumta materiale. Njëra prej makinave pothuajse u shkatrua, ndërkohë raportohet për tre të plagosur. Ata u transportuan drejt spitalit për ndihmë mjekësore. Ende nuk dihet shkaku paraprakje aksidentit, ndërsa mendohet të jetë bërë shpejtësia e lartë, por nuk përjashtohet as mundësia e parakalimit të gabuar. Lidhur me ngjarjen, një grup hetimor po punon për sqarimin e saj, ndërkohë janë marrë dëshmitë shoferëve si dhe po kqyren kamerat e sigurisë të rrezonës. Nga aksidenti u bllokua për disa minuta dhe qarkullimi i mjeteve në këtë aks.